status as was promised to Kosovo Serbs. Rusia përdor sërish Kosovën për të justifikuar veprimet e saj kundër Ukrainës. Ministri i jashtëm Sergej Lavrov në forumin për dialog, Raisina në Nju Dehli të Indisë, lëshoi akuza ndaj Perëndimit se nuk ka mbajtur premtime të dhëna ndaj Beogradit dhe Moskës. Konkretisht foli për marrëveshjen e Minskut dhe atë për Asociacionin e Komunave me shumicë serbe, duke i konsideruar thuajse të ngjashme, ndërsa sqaroi se e kishin të bënin me dhënien në një statusi të veçantë për rusët në lindje të Ukrainës dhe për serbët në Kosovë në formën e një autonomie të lehtë. E njëjta gjë ka ndodhur me Asociacionin e Komunave Serbe në Kosovë, siç ka ndodhur me ne. Serbia u mashtrua kur ishte puna për themelimin e asociacionit dhe Rusia u mashtrua edhe kur ishte fjala për dhënien e statusit special për rusët në Ukrainë. Në të dyja rastet këtë e ka bërë Bashkimi Evropian, pra Gjermania dhe Franca që e kanë përfaqësuar atë, si dhe përfaqësuesit e lartë, siç e kanë pranuar edhe vetë, nuk kanë planifikuar të zbatojnë marrëveshjet e Minskut. Pra, asnjëherë nuk kanë planifikuar të zbatojnë atë që u kanë premtuar serbëve në Kosovë. Lavrov motej akuzoi NATO-n se ka shkelur të gjitha angazhimet e saj të ndërmarra në vitin 1999 lidhur me zjerimin e saj në lindje, por edhe përsëriti dënimin për bombardimin e kryer ndaj Serbisë që u bën për të ndaluar makabritetet ndaj popullatës shqiptare në Kosovë. Tani Scholz, Baerbock, Macron dhe të tjerë thonë se kjo është hera e parë që është shkelur statuti OSBE-s. Ata nuk e mbajnë mend vitin 1999 kur u bombardua Serbia. Krahu i djathtë i Vladimir Putinit nuk la pa përmendur konfliktin armatosur në Ukrainë, duke pretenduar se Rusia po përpiqet të jap fund një lufte të nisur nga Perëndimi, duke përdorur Ukrainasit. Nuk do t'i zëm besë asnjë partneri perëndimor, përfundoi Lavrov, duke u referuar bashkëpunimit në disa fusha për fshirat energjetike.